E para punës deputetët tanë nuk kanë i detyrin të bashkojnë askujtë, përveç vullnetit tyre dhe vendimeve politike që merr Partia Demokratike. Nuk kam se i bashkojnë askujtë tjetër nëse nuk e shohin të arsyeshme dhe nuk e kanë pjesë të politikë bërë se partisë si përfaqësojnë. Ta fillojmë nga kjo. Kështu që nuk ka detyrim njëri që me që thot Berisha edhe... Dhe zgjedhje e kryetarit grupit parlamentar është kryetar. Të tretë. Zoti Berisha nuk ka asnjë autoritet mbi kryesinë e PD-s dhe grupin parlamentar të PD-s. Mund të ketë ata 14 deputetë vet, shumë mirë. Bënë si duan, zgjedhë atyre. Së dyti, në lidhe me përfaqësimin e Komisionit Reformës Zgjedhore, nuk mundet në emër të Partisë Demokratike të shkoj bashkëkryetari i Komisionit një deputet e një subjekti tjetër që në fakt nuk është as subjekt ligjor. Pra sot që flasim ne, Gjykata e Apelit ka prishur vendimin e Zotit Zhukri dhe një, si të fundit, kryetar të Partisë Demokratike dhe statut ato të korrikut të vitit 2021. Kur të ketë një vendim tjetër që ai e jep Zotit Berisha të drejtën për të përfaqësuar Partinë Demokratike, dhe të shkoj zoti Byrykbashi dhe ta përfaqësoj Partinë Demokratike si bashkëkryetar komisionin. Pra gjendja juridike sot është kjo. Që të jemi të qartë. Lidhe me komisionet e mora. Partia Socialiste prej 10 vitesh nuk e ka lënë hapësirën opozitës për komisionet e mora. Me gjithë teprimet e opozitës në rastet caktuara, kjo është një drejtë e patjetërsueshme që është kontrolli parlamentar mbi ekzekutivin dhe kontroli i gjykatës kushtetuese, pastaj mbi dy dekte tjera, po edhe shkallëve tjera gjyqësorit për çështje civile që kanë bënë me qeverinë dhe me lirinë e drejtë të njerëzit. Unë mendoj që ky parlament që është katandisur në këtë pikë sot, ku nuk ka kontrol të parlamentit mbi qeverinë, po ka qeveria kontrol në parlament, sepse është kryeministri që ka kontrol mbi parlamentin, është një parlament i dal nga skema e kontrollit balancës pushteteve për shkak të ndryshimit kushtetutës vitit 2008, ku kryeministri është bërë pothuajse i parrëzueshëm parlament, dhe mbi të gjitha listave të mbyllura. Të dyja këto goditjet e rënda që janë dhënë sistemit check and balance në Shqipëri janë vepër e profesor doktor Sali Berishës dhe asistent profesor doktor Edi Ramës, që sovranitetin popullor e kanë goditur në themel me listat të mbyllura dhe e kanë kthyer kryeministin i kontrollor të deputetëve. Jo më larg se 3 muaj më parë, kryeministri i Shqipërisë i kërkonte llogari deputetëve për punën e tyre në parlament, ndërkohë që një deputet i vetëm duhet ta uli kryeministrin në tokën në parlament. Ty kërkoi llogari sepse kryeministri nuk është i zgjedhur i drejtë për drejt i popullit, është deputeti. Por kur ti këta deputet i ka zgjedhur kryetari i partisë dhe jo populli, se ja ke çuar listën e gatshme të mbyllur, do i ka thënë ti do votosh, i detyruar o të votosh apo mos votosh fare. Në këtë rast kryeministri ka fituar zgjedhjet. Kush foli që nuk ka fituar zgjedhjet? Jo, jo, ne kam fjalën pra. Do në qoftë se deputeti merr 10.000 vota, me këtë që po themi, merr 700.000 vota. Edhe një herë. Nuk ka rëndësi cili është kryeministri. Edhe një herë. Nëse ti më thua mua që ka një republikë kushtetuese, ku qeveria kontrollon parlamentin alban, unë nuk merr më politikë qytetëse. Jo, nuk thash atë. Jo, po këtë po thua. Siç është trove ti, domethënë që një deputet nuk ka qeveri të kontrolloj parlamentin, edhe një herë, është parlamenti që kontrollon qeverinë. Dhe është gjykata kushtetuese që rrezon ligjet dhe vendimet e qeverisë, dakë ligjore. Si? Në letra the. Do duhet të ishte kështu. Po pra, po në këtë Republikë Bananësh që ka kandidata parlamentin, në letra ka ngel kjo punë. Po, po praktikisht po, këtu të paktën jeni në të njëjtën linjë me Po pra, letra, po vetëm me kë? Po edhe se, me jo, të tjerë. Jo, ka i problem, Sali Berisha është autori i kësaj pune. Po, nuk kemi në të njëjtën linjë fare. Njeriu edhe një gabimet e veta dhe ai e ka pranuar. Po problemi është 2008. Problemi është Berisha ka një listë gjatë gabimesh, sot po thotë kjo gabim, kjo gabim, kjo gabim, sa kur bën kaq shumë gabime, ti si rregull shkon në shtëpi dhe nuk merresh me politikë. Sepse këtu, në që se besojmë të ringjallje e shpirtrave në bota e përteme, si në kote grekve të lash, pasa hajte flasim për mitologi. Që zdo flasim për politikë, Zoti Berisha dhe Zoti Rama janë përgjegjës të drejt për drejt, po them në njërë të degradimit antidemokratik të marrëdhënies midis pushteteve. Unë po të jap vetëm një gjë tjetër, Alban. Sot, 55% është vakanca në sistemin e drejtësisë, në shkallën e parë dhe apel. Njerëzit sot nuk gjejnë dot drejtësi. Dhe asnjë parti politike shqiptare, përfshirë dhe partinë ku unë jam antar kryesie, nuk po merr kurajon dhe mundimin të thonë stop. Po vdesin njerëzit dhe nuk po marrin dot pensionat e pavarësisë që i kanë gjykatë. Kan marrë avokatin tim, mikun tim telefon par dje, kam qenë në tavolinë, në kafe, dhe kan marrë telefon nga gjykata e apelit 12 vjet sander, mbasi ishte dhënë vendimi i shkallës parë. Kjo është turp. Tani një vend pa gjykata, pa gjykatësie, një vend pa një parlament që kontrollon qeverinë, kjo të çon tek ajo që është arroganca e një kryeministri i cili nuk të lë as komisionet timore, nuk shkon as të përgjigjet fare,
tallet, ka vënë Elisa Spiropalin në klasin e mërqeverisë, nuk është puna saj, është kryeministri, duhet përgjigjet për interpelancat.